Quhet Mediceka, 70 vjeçari nga Dibra, mundit i mbjetonte bashkë me 5 pjestarët e familjes, tërmetit shkatrues që goditi vendin mëngjesin e 26 nëntorit e që shkaktoi 51 viktima e qindrat plagosur. Djali dhe nusja mbetën të plagosur, por gjithsesi ja dolën. Por banesa trekatshe që ai kishte ndërtuar në zonën e Ishkënetës në Durrës, ku u zhvendos prej afër 2 dekada më parë nga Dibra, u dëmtua rënd, duke vënë rrezik jetën e familjarëve. Ishmësuesi i fizikulturës tregon për News 24 momentin se si mundi të dilte i gjallë nga shtëpia. Ishem ndontime, nuk më hapi dera. Kur kam dalë në salon, gjonat bishin, thot Savas. Si kam dalë dytë part nuk e di. Vetë kur jam ndodh për para një pahe të madhe, si për krevatit. A i nuk man mend se si mundën të dilin nga shtëpia djali, dy nipri të mbesa, por me slotësh kujton se nusja e djalit kishte mbetur e blokuar poshtë një bloku betoni. Dhe nën pla, haj me shpirtin nusja. I moshuar i thot se e thiri për ndim dhe ishin fqinjët që ju përgjigjën me njëherë. Pas i bërtita unë, ndim ose su në ngej, thash këtu e kam mullu betoni, gruen në krevat. Edhe kur e funja, kemi thy dy reshta e tullash, me zort, me takmake dhe me kazëm. Kush i ka thyer? Komshit, papa. Mos ishin ato zot i rujt. Ne kishim maru aty. Se, jo, fort, kovaj futesh aty, se ishte në rënoja. Ishte, nuk e imagino, më i zonjë, se kati i dyt kishte ranë katë parë. Nëna e tre fëmijëve u nxor pa ndjenjë nga ndërtesa e shkatruar dhe u transportua për në spital. Thash bari, bëj frymorën shoqit, se ishte pa ndjenjë. Fqinji dhe miku i familjes Dibrane Ilirian Rusi, i cili mundi të dilte nga banesa e tij shëndoshe mirë bashkë me gruan e fëmijët, tregon momentet e tmerrit, kur bashkë me fqinjët e tjerë mundën të nxirrin nga rënoja të rene Medicekës. Kur kam gjuf fëmijë që po bërtisnin kërkonin ndihmë, un kam marrë me vrap, kam pa Mjel që kur kam këty kokën mrapa, unë e kam pa që shpje ishte shem. Kam marrë një nën fmi që kështë dalë në balkon e para, pas taj ka kap dytin, tretin, kam shku të shpia, kam marrë një vare, më ka një ndim i djallë, është nga Bukqiza, para se të vinë në tjerët, edhe kemi shem i fjallë një faqë muri që kështë pas nusën nga sipër. Si që ishte në krevat të fletë, ashtu e ka zanë. Ty murin, edhe e nëzorëm, mi fjallë ashtu ishte e mishtjellë në bandanje, edhe unë e kam marrë për të mdekon, që është vërteta. E kam marrë në kra, e kam zirë dhe këtu. Mi fjallë diku në cëtë berandës, aty ma kanë marrë edhe unë së në majmë menjë, së kush ka marrë për së të mrapa. Gjyshi i familjes thot se ju përgjirua të biri të largohi nga shtëpia me njëherë sa pondjen lëkundjet e tërmetit të një ore më parë të po asajnate, por ai nuk pranoj dhe të gjithë ushtrin për të fjetur. Ikni, meni mashinën dili, mashinën në rënoja. O babë, fa i ruhe zotit dhe a vërtet se si ruhe, se provoma unë. Tërmeti i 26 nëntorit është i dyti që goditi vendin brenda një kohë të shkurtër. Në shtator, gjithashtu Shqipëria u trondit nga dridhjet e tokës. Mediceka tregon se banesa e tij psoi dëmtime të rënda aso kohe, por nuk u largua prej andej, pasi autoritetet nuk i thanë që ndërtesa përbënte rrezik. Të gjithë muret pa të në, e kam bërë gjithë. Ja kam qenë vetë filmume. Çfarë ju thanë aso kohe special? Jemi në çana thanë. Unë ja qova, ka shku çuni atje, prit radhën. Vje që unë i ta dëshmoj ato, se unë s'kam shku. Këtu s'ka arë thasë një. 70 vjeçari shpigon se edhe vila e familjes Lala që humbi 8 pjestarët në Nërnoja u dëmtua rënd nga lëkundje sismike që u regjistrua në shtator. Kështu ka qenë e dëmtu me dhe këtu, ne? E kujt? E këtu në Laleve. E kur vjen fjalat e familje e goditur rënd nga tragedia, i moshuari nuk i mban dot lotët. I kishte fqinjë, vetëm një rrugicë ndante. Kujtoj të ashe ato, unë vjen keq se i kam pas njohë ato fëmijët e vegjël. Shtëpia trekatshe e familjes Dibrane u shkatrua tërësisht nga inspektoriati i ndërtimit, por Mediceka ka pikpyetje të forta për mënyrën se si vepruan institucionet. Ai thotë se asnjë zyrtar nuk i dha të firmoste as edhe një shkres dhe as prokuroria nuk nisi hetimet. Ata jam zonë unë, hamar. A duhet për çdo valë, ha falti, falti. Atë e bajte në bashk. Hamar, e çe vetë atje, jo, asnjë lloj për çdo valë. 70 vjeçari thot se gjithmundi e djersa e një jete u shkatrua në pak sekonda, por kursesi nuk haron të falenderoj të gjithë bashkombasit që ju gjendën pranë në ditë të vështira. Kam pas ndihme për kraje në Kosovar, ja, kam pas ndihme nga Gjiselami, aty kë jetoj të shi, në Amerika për një hemë,
por a do të rindërtoj sërish shtëpin me Diceka në të njëtin vend, a i ende nuk ka marrë një vendim, pas i thot se nga të meri që kanë përjetuar, fëmijet e djalit nuk pranojnë më të rikthehen aty. Nuk më vinë kalamajt e kam fjerë, të krushku. Së më vinë më,